Arest në Burg ka caktuar gjykata e Tiranës për Milena Dera, i arrestuar për mashtrim në vlerë qindra mijë euro. Prokuroria ka dokumentuar të paktën dy raste, ku ish ekonomisti e Bankës së Shqipërisë ka marrë 570.000 euro. Ajo përfundoi në pranga pas kallëzimit të mikes së saj Elira Shyti, e cila i kishte dhënë një shumë parash në kohë dhe vlera të ndryshme, duke ju premtuar se gjatë kësaj kohe do të investonte në bono thesare që kapnin vlerën e 225.000 eurove. Dy transaksione, 40 dhe 20.000 euro, ishin bërë përmes një banke të nivelit të dytë, ndërsa pjesa tjetër ishte dhënë dorasi. Kjo shumë parash, pretendon kallëzuesja, nuk është kthyer kurrë dhe në asnjë formë. Kjo e fundit të shankuar të bashorti i Derajt, Genc Llakaj, që punon në kryeministri, teksa i ka pretenduar se nuk ka patur dieni. Një skem të ngjashme Deraj ka përdorur edhe ndaj familjes Veracaku nga Shkodra, prezantim të cilin mes tyre e kishte mundësuar Elira Shyti, me argumentin se mund të ndihmonte në procesin gjyqësor në të cilin po zvariteshin prej kohësh. Familja Veracaku ka pranuar Derajn si person me ndikim dhe ka rënë dakord duke dhënë her pasere para me vlerën totale 340.000 euro. Por përvërsisht kësaj, në çështjen gjyqësore, nuk ishte asnjë përparim që priste, pavarësisht premtimit. Milena Deraj ra vetë në rrjetën e drejtësisë pasi kallëzoi Bedin Veracakun me pretendimin se e kërcënonte në rrjetet sociale, por thellimi i hetimeve dhe kallëzimi mikeshës së saj zbardhi dinamikën dhe skemën e mashtrimit. Syri TV ka zbardhur dhe dëshminë e Milena Deraj para gjykatës, ku ajo pranon se ka marrë paratë për të mbyllur çështjen e dënimeve të përjetshme, ku kërkon edhe mbrojtjen e familjarëve. Jam kërcënuar me pistolet në kokë më datë 12 maj. Jam dërguar me makinë nga rruga e ambasadave në Shkodër. Më kanë bërë video me pistolet e koka me pretendimin se nuk kam mbaruar punë, duke më kërkuar dy fishin e shumës. Ju lutem, më mbroni familje, burrin dhe fëmijën. Katër banda na kërcënojnë me jetë. I kam marr paratë, por do t'i ktheja. Nga ana tjetër, tre familjarë të familjes Veracaku janë shpallur në kërkim për vetë gjyqësi. Dera ju tha antarëve të familjes Veracaku se avokati u ka thënë se me provat që ka prokuroria, të akuzuarit antarë të familjes mund të lirojnë nga burgu, por nëse japin 340.000 euro, i shpëtonte nga burgimi i përjetshëm me kërkesën për gjykim të shkurtuar.